Ne do të jemi dakord që votimi elektronik mund të ta tregoj, edhe të jap numrin e telefonit që të bëhet. Që do të thonë, votimi elektronik patjetër që ka të gjitha benefitet, dhe aq më shumë në mungesën dhe krizën e besimit që kanë votuesit shqiptar për zgjedhjet në Shqipëri, kjo do ishte pa diskutim varianti më i mirë. Po partitë politike nuk mund të bëjnë show me ne që jemi qytetarët dhe të kujtohen për votimin elektronik edhe të flasin për këtë 5 muaj përpara për t'i lënë topin e radhës njëri tjetrit. Dhe kjo është zakonisht e rëndësishme. Në çështje që mbështet këto 10 vota të janë rregull, nuk janë rregull tjerë. Në çështje të tjera palët janë serioze dhe vërtet duan që të ketë votim elektronik, këto vendime duhet i marrin 2 vjet përpara. Që sistemi elektronik vërtet funksionon, sistemi elektronik ta mbaroi lutën. Bëhet edhe një negociacion. Bëhet edhe një do marrim vendimin tash në 2019 do ta bëjmë. Do jenë prap pal që do kundërshtoj dhe do thonë, u manipulua, pajisja nuk u blen rregull, ne nuk ishim dakord e tjerë e tjerë. Nuk ka asnjë gjë që do kontestohet. Do të fali dakord. Sa më i presi Blykbashi, Balla tha pse s'bjem dakord që ta aplikojmë 2019. Jo, po e pa kjo është historia. Do kanë thënë gjithë që jemi dakord që duan të blejnë sot zgjedhjet.